kohë pas kohe mundohuni për shembull që ta pasuroni këtë repertor. Gjërat evolojnë shumë. Ka qenë misionari, tani po flitet për 69-ën, më the të thasht, jashtëzakonisht pra lodra të ndryshme, stimulant të ndryshëm, ke parasysh nuk është domethënë stimulohet, pra ajo figura 8 që unë fola mund ta bësh me dorë, mund ta bësh me gjuha të figurën 8, mund ta bësh me organin seksual nga jashtë, pra me penisin duke stimuluar hapjen vaginale. Kështu që imagjino, këto janë 2-3 gjëra, 3-4 gjëra që i shtoni repertorit tuaj. Gjëra që po i dini, por duke e bërë pra edhe një herë pra të stilin e 8-ës që unë sa thash, kur vjen puna ke shtimi repertorit, mund ta lidhësh shumë, mund ta performosh të stilin e 8-ës të figurës 8 me gjuhë. Mund ta performosh me penis, jashtë vaginës, mund ta performosh me gishta. Ose një inkorporim të gjithë, ose me një lodër, me lodrat e vogla që janë të vezët penetruese dhe me atë për shembull ajo bëhet një lloj stimulimi, ose dhe vajza tek mashkulli, në rast se ajo e kalon dorën në këtë formë, pra në formën e 8-ës me një lloj vibratori të vogël apo stimulues të vogël, është komplet tjetër eksperiencë. Kështu që nuk duhet ta neglizhoni pra atë zgjerimin e repertorit. Kjo ishte ideja. Shoqet e klasës, mbase. Kështu që jo, ne shqiptarët nuk jemi ashtu. Jemi pak më të ngurtë dhe jemi pak brenda kornisave, por jo se nuk jemi të menaxhueshëm dhe të përpunueshëm. Kështu që nuk jemi fare ashtu, në bazë të kërkesave që unë marr dhe porosive që unë shikoj që më vinë çdo ditë, nuk janë fare të tillë. Kështu që pra, truk tjetër nuk duhet të ketë absolutisht asnjë lloj pjese të trupit që ta neglizhoni. Dhe ke parasysh nuk është puna vetëm atje që fokusoni, unë e kam thënë dhe më përpara këtë gjë, mos u fokusoni vetëm tek vagina pra. Jepni prioritet gjoksit, jepni prioritet shalve, jepni prioritet kofshëve nga brenda, vitheve, gjunjëve, mbrapa gjunjëve, pulpave, këmbëve. Ke parasysh gjithmonë domethënë jepini përparësi të gjitha pjesëve të trupit. Kjo ishte ideja. Është shumë e rëndësishme për ju meshkujt të dini të stimuloni, thash, edhe kur fola për puthjet, që thash filloni pak dhe vazhdoni më poshtë, domethënë kjo ishte ideja. Shqiptarët do bëhen dhe unë do t'i bëj që të bëhen akoma dhe më me epsh sa që kanë qenë, dhe jo se po më fluturojnë veshët tani për ti që thash, po më pëlqen që ka hyrë kjo frymë dhe shikoj goxha, domethënë të paktën nga janari dhe tutje, më shikoj goxha ndryshim në pyetje, në produkte, në angazhimin që kam, kështu që më pëlqen jashtëzakonisht kjo gjë. Kështu që edhe gishtat e kam e kisha Ajo është një fantazitë e mia që nuk jun ke fantazitë e mia, po që mua më pëlqen t'ja jap partnerin një gjë të tillë, nuk jam shumë në të thithurën e gishtave, por vajza, kjo është truk shumë i mirë në rast se doni që ta çmendni partnerin, mos ja neglizhoni këmbët me pak lubrifikant ose vaj masazhi të ngrohtë, një fërkim masazhi i kanë shumë sensitive. Faktikisht kjo është një nga ato të fshetat e meshkujve që jepen shumë shpejt për t'ja bësh një gjë të tillë. Kështu që është një hile e vogël për shembull që ma dëgjoni, domethënë kur të keni ndonjëherë kohë kur është ajo koha që ke parasysh doni të bëni atë seksin e gjatë ose të bëni dashuri, kjo është një nga ato gjëra që ta kënaqni partnerin, për shembull një vaj masazhi të ngrohtë pak, imagjino masazhimin e këmbëve është fantastike, nuk ka mashkull që nuk e pëlqen. Po ashtu të femrat, përshëndetje nga Gjakova, përshëndetje nga Connecticut Ismail. Faleminderit që po më ndjek. Kështu që shqiptarët janë të djegur dhe shumë mirë që janë të djegur, sepse duhet ta mbajnë të zjarrin ndezur, patjetër. Kështu që bile një nga fokuset duhet ishte edhe ajo që të performojnë një seks oral, të mësojnë të stimulojnë femrën në seksin oral. Nuk ka gjë më ndjellse, nuk ka gjë më eksituese, nuk ka gjë më me epsh se seksi oral, absolutisht. Sigurisht që më çonë që janë në shtatë shijojnë pafundësi, domethënë, po ka ikur ajo koha, pra kur them te pasurimi edhe i repertorit që kanë qenë kohët e vjetra që ke parasysh, femra e bënte atë punë dhe mashkulli duke vetja sikur ke parasysh pitej puro dhe mendonte se sa të mirë e ka jetën, edhe thjesht kjo ishte jeta funit.
nuk është ashtu pra, është komplet tjetër pra, ndërkohë që sepse ishte prezumimi që kur jep femrës dhe atë seksin oral të dominon ty femra, po nuk ka kënaqësi më të madhe. Pra kjo ishte ideja që nuk e me hasë kokush, jam e sigur që ka plot si unë, e ke gabim bile, kështu që mirë mbrëma, përshëndetje, i ledi. Unë pra po e them dhe po e sqaroj edhe me shembuj, kështu që kjo është ideja. Kështu që ato pozicionet për pikën G mos i harroni, nuk është një mit, e kam thënë edhe përpara, nuk është një pikë, është një zonë, kështu që ajo është bile sa një kokër arë, kur stimulohet dhe gjendet shumë kollaj kur është e eksituar, e kam thënë shumë shpesh të gjë, kështu që mos harroni ato lloj taktikash për ta hitur këtë pikën, për ta goditur këtë pikën G. Edhe ajo është fantastike, domethënë se si arrin stimulimi i saj, sidomos metodat e gishtave, ajo hajde këtu ajo metoda e tillë. Kështu që si ta bën një vajzë për vete. Ndiq to metodat në shtrat e ke fjalën apo në rrugë? Në rrugë përdori të gjitha mundësi që ke, mëso, studio nga eksperienca nxirmës tim, kurse në shtrat po të dëgjosh diçka nga këto që unë them, ke shumë mundësira që ti ta bësh një vajzë të kënaqur në shtrat. Pra kjo ishte ideja. Kështu që e thash edhe një herë, pra mos harroni të shkoni poshtë tek femra. Mos harroni atë pozicionin e exit, është fantastik, nuk ka gjë më të bukur se ai pozicion. I preferoj këtë gjëra që thua ti, kështu që po me dy femra të bëj seks. Okej. Është bërë trendi, sepse pash edhe një çik videon që kishte dalë me aktor, me Johnny Depp, që kishte bërë një video të tillë, më duket për një këngëtar, Marilyn. Kill for me, ishte kënga, po tani. E pash që u bë buje madhe faktikisht. Kështu që kjo është ideja, pra. Ka plot mënyra, por këto janë ato, si të thuash, më ato që unë dua të koncentrohem. O bëbo, vajtë ore 6. Kështu që avasht, pra efekti i mirë a ka efekt mirë tek femra stili 69, patjetër. Stimulimi 69 është jashtëzakonshëm, është një nga stilet e mia të preferuara dhe çdo gjë nuk ka nevojë të jetë, e kam thënë dhe më parë, nuk është thjesht stili, është si bëhet ky stil dhe sa epsh ti i jep, sa e angre amperin stilit. Megjithatë 69 është po jashtëzakonisht stimulim, sepse po flisja pra për të shkuar poshtë. Edhe ju çuna ju ndihmon ky stili për të zgjatur dhe më tepër faktikisht. Kështu që megjithatë mos harroni në të gjitha kjo si përmbledhje. Vlerësoni, këtë desha po kërkoja fjalën. Jepini një vlerësim, si thua një duar trokitje. Çdo njeriu i bëhet qefi dhe i rritet egoja, kënaqësia kur vlerësohet dhe kur dëgjon një vlerësim. Pra mos harroni atë fjalën e mirë, mos harroni gjërat që ju pëlqejnë, ju ndezin tek partnerja, t'ja rrithoni, t'ja përforconi dhe t'ja tregoni që këto janë pikërisht gjërat që ju bëjnë të ktheheni tek partnerja. 1 herë, 2 herë, 10 herë, gjithë kohës, 20 vjet më mbrapa. Kështu që kjo është ideja. Pra, në rast se ajo merr, si të thuash, nismën që të nisi aksionin, atëherë kjo duhet vlerësuar dhe duhet patjetër, domethënë, duhet jep një aprovimin plus edhe ta shpërbleni për këtë gjë. Kjo është ideja që unë dua të them.